Romeo vjen me dedikim për hejtin, aktori pënduar për, për ndarjen me të. I është banur i pikë prather vip, vjen se fundi, me një bashkëpunim të rime këngëtaren Semi Jaupaj. Dë artistat kanë bashkuar forsat për të silur pranë publikut një hit të ri, që më siguri do jetë një tjetër sukses i radhës për Romeo në dhe Semin. Kënga duke që i kushtohet për judhës që artisti kalin në Big Brother VIP dhe për plasive me Hedin ku vazhdimisht e qua të partnerin e ti si aktore. Mirë për po një, një detaj të i të rëndëstishëm, që ra në sy të fancave, ishte pamja e Semit, që u shfaq me flok bjonde, dhe u kuptua me një herë se kënga lidhet me ish panore Heidi Bacin, para disa kohësh, sejmi publikoj foto gjatë gjerimi të klipit, duke në zbuluar se dë vinte me flokë e bjonde, përveç një gjashmëris në njëri në flokve të Heidit, kujtojmë se kjo ishte një të parë me të cilin Romeo vazhdimisht e mërton të hejtin, duke të sensuar si fluk artë. Hejti dhe Romeo prej kohësh nuk janë shfaqër më bashkë, me gjitha të ata ndeqen akoma në rrjetet sociale, dërko që hejti ruan edhe fotët që kanë se bashku në profilin e sajnë Instagram, eftuar se fund me në tarë, ishkon korentja dhe edhe disa sinjale se ata vazhdojnë të jenë pra bashkë, duke të reguar se nuk është vetën profesion i saj në Top Channel që e mba në Shqipëri, por diqka shumë më rëndësishme si kjo, duke nënkuptuar këtu aktorin Romeo Veshaj.